Qëndrojmë sërish te kombëtarja jon Kuqezi, ndërkohë tani do të shkojmë në Dortmund, atje ku shqiptarët kanë pushtuar të gjithë rrugët e këtij qyteti, ndërkohë që kolega Emanuela Zaimi nga Dortmundi së bashku me grupin e saj na përshëndet dhe këto janë pamje që vijnë drejt përse drejti në këtë moment nga Dortmundi. Emanuela, nuk e di nëse më dëgjon, të përshëndes. Mirë dita, unë ju dëgjoj shumë mirë, ju na dëgjoni. Po, si është atmosfera atje, na jep pak detaje, shohim që jeni veshur Kuqezi dhe jeni gati që në orën 21 të prisni kombëtare në fushën e Blerët. Po, e dashur, këtu atmosfera është fantastike, i gjithë Dortmundi është veshur Kuqezi, praktikisht nuk shikojmë asnjë ngjyrë tjetër për momentin. Unë jam këtu me mikeshat e mia që kanë ardhur, Mirela nga Amerika, Olgerta nga Amerika, me partnerin e saj dhe me vajzën e partnerit. Brisi, unë e Briselda jetojmë në Vjenë dhe rrugës kemi takuar tre miqë francez të cilët janë duke ardhur duke për tifoz lig për Shqipërin. Dhe në fakt neve s'kishim një bilet dhe ato na ofruan dhe biletën falja sepse kishe një bilet ekstra, kështu që sot i kemi me vete për të festuar me ne edhe për t'i falenderuar për gjesi. Pa, atmosfera është fantastika, ende s'kemi vajtur shumë tel në aq sa ke arritur të shikosh, Emanuela, shef vetëm gjyrat Kuqezi, pra shef vetëm mbështetës të kombëtares tona, po ka edhe nga ana tjetër, pra nga kahu italian, që janë tifozeria e fqinjve tan. Si janë rrugët e Dortmundit sot? Të them të drejtër, ende s'kemi parë nga ana tjetër tifoz. Po mundohemi të shikojmë. Guys, would you like to come in the camera? We are live on TV with Italy. Live Italy live here. Kjo është ftesa që i bën. Me sa duke ndihen inferior, ja, kemi dhe një tifozë italiane që bëhet pjesë e skuadrës tonë Kuqezi. Bëhen dy tani, dy tifozë të skuadrës italiane që bëhen bashkë me tifozërin tonë Kuqezi në rrugët e Dortmundit që janë gati për këtë ndeshje. Emanuela, të lutëm, një rezultat si mund të dalëson dhe Shqipëria dhe mund të pyesish edhe miqtë tu në grup. So, how do you think the match ends today? Who wins today? Për Shqipërin të uajtë. Do të ndishni ndeshjet e tjera, sepse Shqipëria ka dhe dy ndeshjet e tjera të grupit. Do t'jeni në stadium? Njo, praktikisht neve jemi vetëm për Shqipëri, Itali sot, nuk kemi mundësi të ndjekim të tjeret, but you guys are going to the other matches as well? Yes. Any other Albanian match that you are... Me sa duket, keni shkuar vetëm për ndeshjen e parë që do tjetë që do qelë si parin e rrugës kombëtares Kuqezi për në këtë Europian që merë pjesë për erë të dytë. Emanuela, në base mund të lidhemi dhe në një moment të dytë për të marë atmosferën në rrugën e Dortmundit, dërko kërkoj dhe një përshëndetje nga grupi Kuqezi atje. So we greet, we have a big round of...